Partia Demokratike në Durrës ka shpallur sot fillimin e procesit të përzgjedhjes së propozimeve për nga ku do dalë edhe kandidati i kësaj force politike për kreun e bashkisë së Durrësit në zgjedhjet vendore të 21 qershorit. Kryetari i degës së Partisë Demokratike në Durrës, Osman Stafa, ka bërë të ditur në një prononcim për mediat se kjo force politike ka tashmë në dorë udhëzimet e ardhura nga Tirana, udhëzime këto që do të rregullojnë gjithë procesin e propozimit të kandidaturave me qëllimin e daljes me një kandidat i cili sipas Stafës do të jetë edhe kandidati fitues. Në lidhje me zgjedhjet për kandidatin për kryetar bashkie, kanë ardhur udhëzimet e para. Nga qendra, Partia Demokratike, që këtë javë do të startoj procesin konform udhëzimeve. Për gjithçka, ju konfirmoj dhe siguroj që do të jeni në DNI nëpërmjet zyrës së shtypit të Partisë Demokratike. Kontakt të cilin mund ta kemi brenda ditës së mërkur bashkë me ju për të shpjeguar në detaje procesin dhe formën dhe ecurin e këtij procesi. Në mungesë të një forumi ku do të adresohen propozimet për kandidatët e mundshëm, persona të ndryshëm jashtë dhe brenda Partisë Demokratike kanë shprehur vullnetin e tyre për të qenë kandidat. Por tani, me fillimin zyrtar të procesit të përzgjedhjes së kandidatit, vullnetet e gjithë secilit do të kanalizohen në forumet e Partisë Demokratike. Kreu i Demokratëve në Durrës, duke pranuar gjendjen e krijuar dhe vullnetet e shprehura, sqaroi se deri tani pranë forumeve të Partisë Demokratike në Durrës nuk ka propozime zyrtare. Ndërkohë që shtoi edhe se pasi të mblidhen propozimet në bazë të procesit që do të nisë së shpejti, vendimarrja finale i takon forumeve të Partisë Demokratike në bashkëpunim me forcat e tjera politike opozitare. Ju duhet ju siguroj dhe konfirmoj që në takimin e fundit që pati strukturët e Partisë Demokratike në kryesi, asnjë nga anëtarët e kryesisë nuk ka shfaqur interes, vullnet dhe dëshirë para kryesisë, organi më i lartë i strukturës Partisë Demokratike dega Durrës, për të marrë iniciativën për të kandiduar, pavarësisht se ky proces nëpërmjet udhëzimeve të ardhur nga qendra është në fillim të saj. Mund të jetë Duka dhe mund të jetë çdo kush tjetër, janë forumet e Partisë Demokratike të cilët kanë autoritetin e kësaj vendimarrje. Cilësova që Partia Demokratike në bashkëpunim me aleatët është në një proces goxha pozitiv për të zgjedhur kandidatin fitues. Kjo është një mision dhe një detyrim në emër të qytetarëve dhe të Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj.